Me një aktivitet të zhvilluar mes një prej zonave historike të Tiranës, kryebashkiaku Lulzim Basha prezantoi Guidën e Tiranës. Me fjalën e rastit, Basha theksoi angazhimin e tij të hershëm për të shëndruar Tiranën destinacionin turistik. Tirana ka shumë për të ofruar. Dhe angazhimi im që në fillim të marrës detyrës si kryetari bashkisë ishte që Tirana mos mbetej një pikë automatike e itinerarit të vizitorëve që vinin për të shijuar për shembull Bregdetin, po të kthehet në një destinacion të mirë fillt turistik. Dhe për ta bërë realitet këtë premtim të tij, Basha tha se bashkia ka një plan për rehabilitimin e zonës turistike rreth zonës që njihet si pedonale, dyrëri e cila do ndikojë edhe në rritjen e punësimit. Kjo ka të bëjë me një objektiv shumë konkret, me krijimin e mundësive që turizmi në Tiranë të dyfishohet si industri deri në vitin 2015, apo thënë më shkoqur, që deri në vitin 2015, industria turizmit në përmjet aktivitetit saj në Tiran të mundsoj hapjen e jo më pak se 20.000 vendeve të reja të punës. Votimi i Guidës i Tiranës u përshëndeta nga Ministri Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, Visar Gjiti. Turizmi nga vitin në vit po konfirmohet si nga degët me rëndësitë e ekonomisë së Shqipërisë, të kulturës së saj, që ndikon drejt për së drejti në krijimin e vendeve të punës, si dhe në rritjen ekonomike në total, por në ambush dhe me njoje dhe me poezinë e natyrës. Qeveria shqiptare ka punuar gjatë këtyre viteve në përplotësimet e këtij sektori, duke u fokusuar në përmirësimin e infrastrukturës dhe shërbimeve primare. Prezantimi u shoqërua me pamjet disa prej zonave më të njohura të kryeqytetit. Ky është sot